Edhe qytetarët e Tetovës sot marshuan në shenj solidarizimi me 11 vjeçare në Prishtinë. Kësaj në sheshin e Tetovës u organizua marsh protestues kundër dhunës ndaj abuzimit të grave dhe fëmijëve. Marshi u organizua nga qendra për mbështetjen e gruas Tetovë, shoqata Cortex, Lëvizja Nëna dhe Fëmia dhe Rrjeti Grave në Shkencë. Gjithashtu marshi u mbështeti edhe nga komuna e Tetovës. Protesta vin si iniciativ në duke ndar bashkëdhimbjen me atë që ndodhën në Prishtinë edhe të tregojmë se Tetova si një qytet i cili nuk është i vogël edhe këtu ka dhunë, por buja mediatike apo ajo rëndësia e vëmendjes nuk është aq e madhe, ndërsa vërtet ekzistojnë viktima të llojeve të ndryshme të dhunës, edhe atë nga fëmijë që mund të fillojnë prej moshës 13 vjeçare. Në Maqedoni ka edhe ne kemi bë non-stop presion, do të thonë se qendra e gruas për mbështetje frekuenton nga Rrjeti Nacional kundër dhunës. Ajo që u ndryshun ligjet për dhunën në familje vjen pikërisht nga presioni i aktivistëve të organizatave qytetare që u bë edhe erdhi ndryshimi. Mirë po, sa ato ndryshime në ligj realizohen në praktik, këtu është një dilemë e madhe, edhe prandaj revolta jonë është sot që të jemi këtu, edhe një herë t'i japim zë atyre ligjeve që janë ndryshu të vijë në praktik. Çfarë më saktësisht, dënimi i merituar nëse një pedofil dënohet me 20 vjet burg të ngele ai dënim, jo të zvoglohet dënimi. Sepse kështu raste kemi ne, që është dënu me 13 vjet burg edhe i është zbrit, do me thënë, dënimi në 7 vjet. Fillohet nga qendra deri tek gjyqi, sepse aty miren vendimet, të cilat vendime nuk miren në mënyrë ashtu si duhet të dënohen dhunusit, të cilat bëjnë vepra misterioze dhe të pa dëshirushme. Kujtojmë që edhe në tre kryeqytetet, Shkup, Prishtinë dhe Tiranë, më 31 gusht, u protestua nga qytetarë të shumtë, por edhe bashkëmoshatarë të sëmiturës nga Kosova, që u përdhunua nga 5 persona fundjavën e shkuar në Prishtinë. 5 përdhunuesit e vajzës sëmitur, 3 prej të cilëve vetë në moshë minore, janë ndaluar nga policia, ndërsa për gjendjen shëndetësore të vajzës, autoritetet në Kosovë kanë qenë të rezervuar në informacione.